Nuk është pyetje, thotë nuk kam pyetje, por i them që e kam meritu me qenë pjesë e Kuvendit të Kosovës. Jam shumë i nderum, sepse në konkurrencën elektorale, unë kom dalë dikur me, në qoftë se nuk gaboj, se nuk i kom pa këto danat e fundit krejt, dikur rreth 14.000 vota. Dhe janë 14.000 njerëz që kanë besu te unë, dhe nuk ka nderim më të madh për mua, t'jesh i vlerësum prej njerëzve, e sidomos prej një mase të madhe të njerëzve, duke e ditë që në disa rrethana tjera ndoshta ky numër kishte qenë akoma më i madh. Sepse edhe ata që kanë qenë votues të partive tjera, mas reagimit të parë ku e kam pranu, domethënë që rezultati nuk është në favor, duke falenderuar secilin votues, ka pas edhe prej partive tjera që më thoshin me shpirt kishim votu, por nuk takojmë të njëjtin tabor. Kështu që nuk janë vetëm 14.000, po janë edhe shumë tjerë që ndoshta në fund ditës kishim pas qef me pa mbrena, por mendojmë politikisht ndryshe.